Kishte emrin Dashuri, nga Ibrahima Bedini, poeti Strugan. Si njëri, edhe tjetri, si unë dhe ti, në sy tona fshihej një dashuri. Një dashuri pa dallim, pa diellësi, pa patur puthje, pa përkëdheli. Atëherë ishim të vegjël, pa u gërvisht. Shtyheshim dhe hiqeshim si kur artist. S'njihnim dallim e fesh. Ishim ateist, plot me dashuri në shpirt fillorist. Më kujtohet dyshja me të hedhura hop. Pastaj lojzat e gropa e shkollës me top. Pa përjashtuar busqeshjen herë e cop. Pas murit të verdh, sa herë të ziarop. Në kodër mbi katund dhe fshehurësi. As pa bërë çudira, pasa juar mrekulli. Ishim të vetmit ne. Ishim unë dhe ti. Çdo rast dhe çdo herë ishte dashuri. Ibrahima Bedini, marrë nga libri Raketrimërie dhe Orteqe Dashurie.